Për këtë arsye, ne si komunitet ndërkombëtar duhet të bëjmë çmose për të siguruar një armpushim të përhershëm për të ofruar ndihmë humanitare dhe për të bërë presionin nevojshëm mbi Izraelin. Unë sinqerisht besoj se Shqipëria do të bëjë pjesën e saj në këtë drejtim. Të nderuar antar të shtypit, përsëri sot së bashku me mikun tim të dashur Zotin Rama, do të hapim xhamin e Namazgjaz, e cila është dhurat e popullit turk për motrat dhe vëllezrit e tyre mishtiman në Shqipëri, me mbështetjen e entit ton të çështjeve fetare dhe fondacionit ton fetar Dianetit. Falenderoj të gjithë ata që kontribuan në këtë proces, kjo vepër e shquar. Xhamia më e madhe në Ballkan do të jetë një vend adhurimi ku do të lulëzojë ndjenja e paqes dhe unitetit, vlerat supreme të Islamit. Me këto mendime dua të falenderoj të gjithë miqtë tanë shqiptarë, veçanërisht kryeministin Rama, për mikpritjen e sinqertë. Shpresoj që konsultimet tona dhe vendimet që marrim të jenë të dobishme dhe ju përshëndes këto hapa do të hedhim neve edhe për turizmin dhe këto konsultime, vendimet që kemi marrë, të jenë të dobishme për të dyja vendet tona.